Efektivët e policisës së PB Tetov mbrëm rreth orës 20:30 në pirok të Tetovës kanë privuar nga liria 35 vjeçari një nga ky fshat për arsye se tek ai është gjetur dhe konfiskuar marijuan. Ai është mbajtur në stacionin policor të Tetovës dhe pas dokumentimit të plot të rastit kundër tij do të përgatitet para shtresë për KC. Gjë rreth orës 13:55 minuta në rrugën e Lindenit në Tetov, efektivët e policisë së PB Tetov kanë privuar nga liria 46 vjeçarin M.A. nga Veca e Tetovës, i cili më parë ishte raportuar se nga 46 vjeçari AF nga Republika e Shqipërisë dhe nga ish bashkëshortja e MA se ai po sillej në mënyrë agresive ndaj tyre dhe i kishte kërcënuar. Çështja është duke u pastruar dhe dokumentuar e kundër MA do të përgatitet para shtresës për katëse. Gjenorën 12.20 në SPB Tetov është raportuar se në rrugën Kosovska në Tetov një automjeti pa njohur pasagjeresh ka goditur këmbësorin 64 të anga Tetova. Në aksident këmbësori ka pësuar lëndime të rënda trupore të konstatuara në spitalin klinik të Tetovës. Në vendin e aksidentit, këqyrjene ka kryer ekipi nga sektori punve të brendshmet Tetov janë marrë masa në gjetjen e automjetit pjesmarës në aksidentin e trafikut.